Aksionet aziatike dhe çmimet e naftës u rritën këtë të premte përpara bisedimeve të shumëpritura midis SBA-ve dhe Iranit në Islamabad, të cilat mund të përcaktojnë nëse ngushtica e Hormuzit rihapet për ngarkesat e papërpunuara shumë të nevojshme. Ndërkohë ekzistojnë dallime të mëdha në çmimet e karburanteve midis vendeve të BE-s, ndërsa në disa raste çmimet e naftës janë rritur edhe deri në 30%. Rritja e çmimeve është nxitur kryesisht nga zhvillimet gjeopolitike, veçanërisht tensionet dhe konfliktet në lindjen e mesme, që kanë ndikuar drejt për drejt në tregjet globale të naftës. Si pasojë, çmimet e derivateve të naftës janë rritur ndjeshëm në të gjithë Europën. Megjithatë, rritja nuk është e njëjtë në të gjitha vendet. Në disa shtete anëtare çmimet janë rritur vetëm pak, ndërsa në të tjera janë rritur shumë më tepër. Kjo krijon dallime të mëdha mes vendeve të BE-s. Një nga arsyet kryesore për këto dallime janë politikat fiskale kombëtare. Në përgjithësi, tregu evropian i karburanteve po përballet me një periudhë paqëndrueshmërie ku faktorët global dhe politikat kombëtare po krijojnë dallime të mëdha në çmime nga një vend në tjetrin. Ndërkohë, dje bordi i transparencës ka vendosur çmimet e reja për karburantet në Shqipëri. Sipas vendimit, nafta do të tregtohet deri në 210 lekë për litër me pakic, ndërsa benzina 173 lekë për litër. Çmimet e reja kanë hyrë në fuqi një ditë më parë, ora 14:30 dhe do të mbeten në fuqi deri në një vendim të ri. Autoritetet paralajmërojnë se çdo shkelje nga operatorët do të ndëshkohet deri në pezullim aktiviteti. Sipas njoftimit, çmimet aktuale janë në kufirin e përcaktuar nga akti normativ, çka do thotë se akciza do të aplikohet në nivel të plot 100%.